4 ditë që nuk shënonte në stadiumin e Varshavës, aty ku do të luhet ndeshja. Shënonte për atë fundin në 2021-shin, sigur ndeshjen e fundit në stadium atje, jo, sepse Lewandowski dhe Polonia dihet se kush është. Ajo që thashtë në fillim sa ku filloj misioni është që e kemi filluar me një entuziazm shumë të madh, edhe normalisht mirë është që e kemi filluar, por duhet kemi parasysh një gjë që Polonia vjen nga humbja me Çekin. Ajo humbje me Çekin sigurisht ka një gjë. O do të zbrazet kundër nesh, domethënë o mund shkoj në ferr sepse sot ka diçka. O merr lëvdat ato ose merr tër ato gjëra dhe tër inatin që kishte me Çekin, do ta zbrazi gjithë bateritë, do zbrazen kundër asaj, ose në fund të 90 minutave, nëse nuk fiton, unë do ju them, ja ku e them këtu që trajneri portugez do të shkarkohet pa filluar mirë që në ndeshjen e dytë. Sepse gjërat nuk kanë filluar mirë për trajnerin polak, mbasi siç dihet, domethënë, edhe pse aktualisht Polonia është një skuadër ose mirë është një kombëtare që edhe pse vajti në kampionatin botëror, sigurisht që polakët ose më mirë mediat ose analistët të gjithë ata që merren me futbollin polak, sigurisht që presin gjëra më shumë pozitive, nuk presin vetëm që Polonia të kualifikohet, qoftë në i botëror apo në evropian, por ato presin që Polonia duke u nga Lewandowski gjithmonë të ecë përpara, por aq më për dhe lojrat dhe kur flasim për Polonin, Enrico do të kemi parasysh që nuk është vetëm Lewandowski, kemi lojtarë që luajnë me Napolin, kemi lojtarë që luajnë me Aston Villën, kemi lojtarë që luajnë me West Hamin, sigurisht nuk janë shumë emra të dëgjuar sepse kemi lojtarë që luajnë me Arsenalin. Kjo është Polonia. Ne duhet kemi respekt, sigurisht që unë bashkohem me kolegun gazetar kur thotë çiko, më e keqja ne duhet marrim një barazim. E para punës një herë ne sot duhet tregojmë një futboll të paktën të sepse funja me Polonin po luajmë. Nuk është se po luajmë me Liechtenstein apo me Moldavin. Sigurisht që ne duhet marrim një pikë që të pretendojmë që të paktën sepse me fitoren që bëri Çekia me Polonin, ne sigurisht gjithë bateritë kemi bërë me Polonin, po duket që kemi dhe një favoritë tjetër. Tami Reja ndjes, e përmente besën na kujtohet gjithë që luftën e kishte me Çekin vendin e parë deri në një far mënyrë ja cilësonte apo ua falte polakve, por duket se po ndryshon grupi duke parë një paraqitje të jashtëzakonshme të Çekis. Me këtë paraqitje që bëri Çekia, sigurisht që gjërat nuk e di mbase nuk janë akoma, do të thënë, tani problemi është që ne e dim shumë mirë që ne duhet kapim njërë nga këto. Apo jo. Në qoftë se ne kur kishim në grup Anglin, Polonin dhe Ungarin, ne mendonin që të kapnim Ungarin dhe Polonin për të shkuar te ai vend që na çonte deri diku. Apo jo. Pavarësisht se gjërat ishin, sepse ka diçka tish, nuk mund të hash dot me Anglinë, dhe këto janë gjëra. Tashmë ne shorti na ka rënë atill që, shiko, ne duhet kapim njërë nga këto. Edhe sigurisht që ndeshjet merren një nga një. Por ne krahas këtyre, më thënë, nuk mund të lejmë as Moldavinë as Liechtensteinin, sepse Shqipëria mban rekord që shkon bën fiton Portugali edhe del barazim me Maltën. Shkon fiton në ose merr fitore ose merr barazimin në Danimark kur u kualifikuam edhe bën një barazim me ekipe shumë më të dobta. Domethënë Shqipëria shquhet për këto gjëra. Megjithatë, ne urojmë që sot pe para punës një herë problematika e kësaj ndeshje është e madhe. Kundështari vjen nga një humbje, është Polonia Lewandowskit, është Shqipëria dhe është Shqipëria me premierën e parë të një trajneri që sot do të vuajë krahas mungesave, do të vuajë dhe atë që, shiko, në ndeshjen e parë zyrtare, do të ketë përballin më të fortë në grup. Ndërkohë, Mërgim, përpara se të përshëndes, dua të më bësh një parashikim